Flamurtari rikthehet në Super League pas 5 vitesh. Fitoria 1-0 në Vor ka zyrtarizuar rikthimin e ekipit në elitën e futbollit shqiptar. Stafi teknik dhe lojtarët kanë shpërthyer në fest teksa goli i MMA në pjesën e parë në ndeshjen e fundit të sezonit të rregullt në kuadër të javës së 33 të kategorisë së parë, riktheu Flamurtari në Super League. Skuadra është pritur në Levan të Fierit me proritje nga tifozët Ultras, Flota Kuqezi dhe nga tifozët të tjerë që kishin dalë për të uruar futbollistët për këtë arritje. Festa ka qenë e gjitha kuqezi dhe plot emocione, teksa autobusi Flamurtarit ndaloi në Levan të Fierit dhe futbollistët festuan bashkë me tifozët. Tifozët kanë brohoritur emrat e futbollistëve që sollën triumfin në qytetin bregdetar, duke ngjitur në elitën e futbollit shqiptar. Emocioni dukshëm ishte edhe për presidentin e Flamurtarit Sinan Idrizi, që në këto 5 vite të vështira nuk kurseu të investonte, madje duke bler lojtar Superlige për ta rikthyer skuadrën në elitë mes më të mirëve të futbollit shqiptar. Ashtu si kundër në fakt ka bërë dhe nuk ka kursyer në këto 12 vite që është në drejtimin e klubit. Festa ishte e gjitha kuqezi, vetëm për një qëllim, për një qytet që e priti me padurim këtë ditë. Madje ajo zhvendos edhe në rrugët e qytetit të Vlorës pas ditën e të dielës, ku fishek zjarre dhe tifozët me automjete dhe me borije të takuara kanë krijuar në qytet një atmosferë festive. Festa e madhe u zhvendos edhe në sheshin përpara stadiumit Flamurtari, aty ku drejtuesit e klubit, futbollistët dhe tifozët e ndezën flak në një atmosferë të zjarrt, duke treguar se sa e duan Flamurtarin, sa i dashurojnë ngjyrat kuqezi dhe se me sa padurime kanë pritur ditën e ngjitjes në elitë. E diela ishte një festë e bukur për Flamurtarin, ku u kthye në Superligën e futbollit shqiptar pas 5 vitesh në vitrinën e më të mirëve, aty ku në fakt e meriton të jetë një legjend si Flamurtari.